Që e gjithë kjo ka dalë për hir të thash të humbjes. Unë nuk e gjykoj në mënyrë kaq dramatike. Unë shikoj anën e mirë të kësaj pune, qofse ka një anë mirë në këtë mes. Që për herë të parë Partia Demokratike, patkesisht dhe në djathtë të përgjithësi, po them, qendra e djathtë se këtu djathtë klasike s'kam, po hapet i debat. I mbrëmshëm, një pjesë e dialektikës, logjik, nga na ka ardhur gabimi, kush ka gabu, jo këto 8 vjetë, që gabimet ka dhe pyhy shumë e shumë kohë për pare. Po për të tja, ta shikojmë një herë, hajde të bëjmë një analizë, ku gabu këto 8 vjetë, se ky raport është ka që i majisur që për thënë për jërë, se unë jam i sigur që nuk kam rritë mrejnë e nate këtë loj raport. Po për të tja, që që hajde të flasim për sinjërish me njëri tjetëm, së është një drame madhe, ta tha që është për herë të parë kemi një debat paka shumë të hapur, paka shumë për thëmë, se nuk është shumë i hapur, pëse së shumë i hapur, se janë vetëm këto dyrë, së pas ka njërës tjerë opozita shqiptare, po sigur larkë qofto ti ndodhin e gjithë, si të e bëjmë ne, që kjo është reduktive kjo, për opozitën shqiptare, për qëndrën e djatë, për inteligencën shqiptare, ky që e ka i vetëmi rituale, që o do këri këthejemi për herë tret ka ke Zoti Berisha, apo do të durojmë pa tjetër Zotin Basha, po e së thamë durojmë pritë për të që janë pritëm të gjokë. Apo do të Zotin Basha, i cili për mu, e ka bëdhe kjo orët politike, që motora politike në këtorë. Maroj kjo punë, nuk është me mosh kjo orë, me anagrafe, sa vjetë që e ti. Ti e 20 vjetë që po të dhënë shansi, kuptoti një herë, dy herë, tre herë, maroj kjo punë. Mi po, asë njëri për i këtyre personëve nuk është se ka reflektu mbi këto lloj principesh, sepse po humbim.